ditën e para fundit të këtë ekspozite, rastësisht po dilja nga shtëpia dhe pash që po shkatronin një bunker, një vinç, po shkatronte një bunker dhe kapa një foto shumë të bukur. Dhe shpresoj që ajo ishte foto ime më e bukur, dhe ishte shumë domethënëse. Sepse bunkeri na kujtonte të kaluarën, dhuratat që na lan komunizmi dhe besoj se me që u shkatrua bashkë me to do t'ikin edhe kujtimet të së shkuarës. Shpresoj të na presin një Shqipëri me të ardhme me të ndritur. Po, unë mendoj se fotografia mund të ndryshoj situatën qytetin tonë. Janë ka pamje shumë bukura që tregojnë realitetin. Fotografia flet shumë për qytetin tonë, këto fotot që kemi bërë në ekspozitë. Dhe kështu që mendoj që fotografia do të jetë kryesore që të njerëzit të emancipohen, marrë kësaj ekspozite.